Normalisht se kur çdo individ, jo vetëm pensionerët në këtë rast, mirë po çdo individ, kur e ka bazën ligjore në të drejtën pozitive, normal se ka të drejtë të parashtroj padi, po në këtë rast mund të parashtrojnë edhe disa padi për një herë, pra në njërë kolektive. Këta pra, pensionista kanë të drejtë më ushtru padi? Po nëse ajo e drejtë e tyre, e pretenduar, e ka bazën juridike në të drejtën pozitive, po themë njërë, ka të drejtë edhe normal që gjykata të e posë parasysh se një ligjën, në çdo rast duhet të veproj në bazë të drejtave tyre të garantuara me ligj, ose me qoftë edhe me ndonjë kontratë kolektive, ose qoftë me ndonjë normativ që normal është e bazuar në ligjin bazë. E çka ndodh për shembull nëse dikush nuk bën padia, hupaj të drejtën e pensionit? Normal, domethënë çështja është interesi palës, pra interesi palës në këtë rast. Normal që nëse nuk inicion procedura, atëherë është përgjegjës pra për vetën e ti. Nuk mund të inicioj askush një interes juridik pa pëlqimin e ti në këtë rast, pra edhe autorizimin në këtë rast, dhe saj përket kësaj shumës që u theksu, trierë, dhe më në regjionë e Gjakovës që i marin, në varë tash nuk e kam të sakt, nuk e përkuvizu faktikisht për shka i marin ato mjetë, këtu edhe para debatit u supozu që ndështëta për avokat, mirë po avokatët kanë të drejt të bëjnë marveshje. Kjo shumë është për antarësin, sepse e së sharoj edhe Zotri Gashi, që nga për antarësin. Nëse ndështëta unë nuk e kuptova, mirë po, antarësia ke, qështë të thazë të rigashi, antarësia për i 3 eurove ke për një vitë, për të qenë antarë në sindikat. Ndërkash në reportash, sa kësoja kuptuva, one u pagu ishin 3 euro, qështë thanë aty për me inicu procedurat, pra, procedurat gjyqësore, pra, është qështë kuptuva, one. Po, po, në fund, fatura ullëshojke për antarësi. E, atëherë dhe më nësë është për antarësi, sigurisht dhe organizat i ka ato regullat e vetë, dhe ajo pagjes konsideroj se është e leqme, pra kanë sigurisht të parashikuar në ndë një normativë, statut ose diska, kështë që është këtë okej.